Doja të thoja vetëm që në kohët moderne në cilët jeton planeti, nuk ka më siguria kombëtare është e përqendruar në dy gjëra, energjia elektrike dhe sistemi bankar. Nuk flitet më për pushtime territoresh, për këto dyja janë pikat kryesore të sigurisë kombëtare. Dhe në këtë pikë unë mendoj që ne na është cënuar siguria kombëtare në këtë çfarë rëndësie ka nëse ka dal vetëm një informacion i vogël apo jo. Mos harrojmë që i gjithë inati i Iranit në këto momente ishte shumë afër një sulmi terrorist në Shqipëri në korrik të këtij viti dhe sipas të gjitha hetimeve që janë bërë për herë të parë, mos u gabofsha, mund të ketë ndodhur edhe në ndonjë vend tjetër, për herë të parë ndoshte që duhet dim që Irani ka dy agjenci sekrete, atë shtetërore dhe atë politike. Të dyja ishin bashkuar bashk për të marrë pjesë në një sulm në Shqipëri. Katër grupe. Mujahedinëve. Mendoje që aktivizuan një celul që e kishim fshehur prej 15 vjetësh në Austri. Dhe ata që erdhën nuk ishin shtetas iranian, ishin shtetas austriak, për cilët ti nuk mund t'i shkoje dot pa një ndim të... Nuk isha asnjë indicie dyshimi. Dhe kjo është akmarja, unë jam i sigur që edhe sigur të bëjmë një apel, sulmi tyre do vazhdoj gjatë, sepse nuk u del i nati që nuk arritën dot në... Qartë, ne po mundohemi të përllogarizim dëmet në këtë moment. Ne e kishim në ndim me shtetin Amerikan, kuptohet këtë, por mos harrojmë që në një situatë të tillë, ata arritën ta kryejnë sulmin e tyre terrorist në Paris para 4 vjetësh, pikërisht për kongresin që mujahedinët bëjnë çdo 17 korrik në vendet ku ata janë të përqendruar. Kanë ikur nga Parisi dhe tani e zhvillojnë atë kongres këtu. Pra, nuk është një situatë pse na ka shënjestruar ne në këtë pikë për të na çuar në një destabilitet politik. Antimohet nga Rusia dhe cilat janë, unë mendoj që kanë edhe ata një mbështetje, si mund të mendojmë në 30... Është e logjikshme që kanë konvergim interesash në gjithë këtë pellë. Ka 30 vjetë Irani që ka hedhur para për të ngritur një sistem të celulave të tyre në Shqipëri, për arsye të tjera. Dhe kishte që kur u vendosën mujahedinët prej 10 vitesh, ka ngritur dhe një dopjo sistem tjetër i ndërthurur edhe në trafikant të drogës të cilët janë të huaj dhe operojnë në Shqipëri.